Ku guxojmë me pi këta ujë, kurse mundëm m'u smu krejt. Bash aty është shakti që e nalëm, kur kem një kyçje, një prishje, edhe ujt, merre me mend, qyre në ujë ku ka gju, veç kupto pak, qe, çfar, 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 çfar njeri, s'e di unë, nuk di, nuk di me këtë popull, çfar gjinsh jemi, për Zotin po. Unë përherë po ngaj për me pastru, po ngaj për shtet, unë as një dinar nuk e marr prej këtij shteti veç sa jepi. Krejt kontributet i asi, si rrugën, si tëna, si me ujësjellës, si me kanalizim, si me rrugë, i me kontributet tona na i kemi shti mahalla e Shëlimojve. Edhe luftën ma të Adem Jasharit e kemi kërsit na në qershor, pushka e parë ka kërsit Arrallën e Shalës. Unë e kam kërsit me familje tem. Në këtë rajon që e rrugë Rrafshi, e që e rrugë Shala, e Çyçavica, edhe na kanë lënë mbrapa se s'po keni gjin. Jena anku po ankoftë e vorrit. Duhet me pos njerin aty, ata njerin që i punon, E që është i dijshëm nuk e lon, as në pushtet, as në shtet. Arben më fal që kjo e kshe dej te pruga mundet me inçizu ai djali, unë nuk e di. Nuk e di që, qyre këtu arat, qyre arat dy, në këtë tonë e kam arën, edhe në këtë tonë nuk muj me punu prej bërllokut. Zot na rujt. Isha. E pastrojmë mas pari ambientin, e kthehëm, e dojmë njëni tjetrin, e përkrahëm njëni tjetrin, tjetër vëlla nuk po di ça me thonë. E faleminderit.